This tattoo right here. Hey. Gonna be practicing Albanian again in America in an Albanian owned cigar shop. Qa po bon? Si e jemi? Që je? A je Po, shumë mirë, shumë mirë. Unë do, po, një, një, një puro për mu, për mu edhe vlla im. Okej. Um, Çka po do për veti? A do diçka uh, me shije? Uh, po, laj edhe ndoshta jo shumë, uh, vetëm shkurt, vetëm Okej. shkurt ndo. Uh, me, mendimet tuaj, çfarë puro në kjo dyqan është më të mirë për tu? Ah. Këto kam cause my favorite. Edhe pse? Është unique është. Um, e ka undisclosed, nuk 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 të kallzojnë kurrë hiç um, çka është binder, filler, wrapper, vetëm as origjinën se nuk, mm. nuk, nuk ta jep. Vetëm prezantimin e, e, e labels edhe çmimin. A është kjo puro ma, ma mirë apo?